E kemi Bujarin në linjë direkte, cilin do ta pranojmë tani dhe do diskutojmë këtu në studio. Bujar, mirëmëngjese. Mirëdita për neve. Mirëdita për juve, mirëmëngjesi për ne ende. Faleminderit shumë që keni gjetë hapësirën të jeni bashkë me Orën 7. Faleminderit juve. Qysh jeni Bujar? Qysh i kemi skijatorët Albinin dhe Kjarën? Mirë për momentin. Mirë. Po mbahemi për arsye se po mbretëron një atmosferë mjaft jo shumë stabile dhe gjithë janë në stres. Ajo që ka preokupu shumicën e garuzve, shumicën e skijatorëve dhe organizatorëve është se virusi fatkesisht ka depërtu edhe në fshat olimpik. Edhe çdo ditë shtohen rastet, çdo ditë kemi vet izolime. Po, fatmirësisht pa pasoja. Simptome nuk kanë fare, nuk janë me shëndet jo të mirë, mirë po kur po rezultojnë pozitivisht, atëre janë shumë rregulla strikte. Janë rregullat që duhet gjithë ata që kanë qenë kohën e fundit me garusin apo personin e fjalë të testohen 2 ditë, të vetë izolohen për 24 orë dhe ke rregulla shumë strikte të cilat thjesht po na maltretojnë me këto punët administrative për me kursy sa më shumë shëndetin e garuzve. Po prapë se prapë fatkesisht janë gjana që po ndodhin, kjo është bota bashkohore, kjo është që 2 vite që mbretëron në gjithë rruzullin tokësor e fatkesisht edhe në ngjarjen më të madhe sportive në Olimpiadën Pekini 2022. Bujar, a është bërë rrebezishme se tha që kjo është jeta momentale që nuk duhet asëse ose smundemi të ikim testimeve, është bërë rrebezishme ky testimi 2 herë brenda ditës, sidomos në një garë ku stresi dhe presioni është te loja mrena, qysh me qenë më të suksesshëm, te loja kushtimisht, qysh me qenë më të suksesshëm në garë? Është mjaft e bezdisme, është mjaft besoni nga njerë dhe harojmë që duhet me i bo, vjen me njerë mesajji që duhet me shku me u testu, se nuk i alojnë rastit. Se di, ndoshta edhe sistemi i këti shteti, është asisoj që për cilemi ma tepër është krejt me kamera në gjdo anë, nëse një person është identifiku që ka qenë ma heret i dyshuar, vrejet që ka dalë prej dhomes, vrejet që ka dalë prej vendit ku është i vetë izoluar, automatikisht alarmohen, shu që jonë djenja shumë të mira. Fatmirësisht mirë jemi, kemi pas një dyshim të treneri jonë Agimi, dhe për 2 ditë kemi pas të izoluar, për ndryshe ka fillu me u testu, me dalë negativ, dhe çdo ditë punët po shkojnë ashtu siç edhe i kemi planifikuar sipas agjendës. Dje ka filluar shërbimet e para Albin Tahiri, ndërsa sot është bashkangjit edhe Kjana. Edhe Kjana është bashkangjit në shërbimet e përbashkëta dhe shpresoj se do të kenë kohë mjaft të akomodohen për pistat e Pekinut, për shkak se është një komplet një klim tjetër, është një lloj i kvalitetit borës është tjetër dhe komendet e garuzve tjerë dhe trenerve tjerë në për takime tona që i kemi me kapitenat e ekipeve, është borë artificiali, është normalisht që është borë artificiali, është komplet kodër e pa borë, po e kanë prodhu borën për me ndërtu pistat e skimit, dhe kjo ndushta edhe shpejtësin e kufizon, po jo në ato ndyrnat e specialit që garus t'i din dhe duhet me i lydhe këtu shrydzohet edhe teknika mandej se cili do t'ketë përparsin matë madhe dhe din finesat e skimit cilat jonë shumë të mdha për me arrit rezultat. Po, ajo që ka deshta me edhe potencu është te për temperaturë eftaf dhe kjo ma shumë pa mundësën shërbimet e rregulla tona. Nëse ke planifiku 4 orë, 5 orë me qëndru në pistë me shërbim, ndoshta duhet me përgjysmu kohën e qëndrimit për shkak se temperaturat janë të padurueshme për shkak erënave të mëdha dhe temperatura deri minus 17. Po, është mirë po kur i shtohet edhe era ki ndjenjen e minus 25 ose minus 30. Mandej ndjeshmëria është shumë më e lartë, edhe bëhet më e vështirë, po. Është ndjeshmëria më e lartë edhe është
e pa mundur me stërvice, duhet me vesh shumë gjana për mës me ndi ndjenjën e ftoftit. Dhe kur ke në trupin të në shumë pjesë pajisjeve të vesh, me atër ti nuk e ke levizjet e kufizume i ke, kështu që ata që kanë qenë edhe ata që kanë pasë ndërmend në stërvit, ata kanë stërvit. Këtu duhet me u ambientu në për këto pista, për arsye se këta janë garus kulminant dhe faktikisht stërvitjet e tyre janë më tepër formale para. Po. Edhe nëse nuk paraqitesh, nuk ke mundësi me dalë me stërvit në këto pista. Skem rekreativ këtu nuk sheh. Në vendin ku jemi ne të vendosur në këtë fshatin Janqin, është pista vetëm për garust në disiplinat e caktume. Asnjë prej personave të cilët dëshirojnë të rshasin ose të shohin garust tjerë të nivelit botëror nuk e kanë atë mundësi. Këto pista janë vetëm për ta, edhe vetëm kur lajmërohesh një natë përpara ke mundësi të stërvitesh në këto pista. Përndryshe janë të mbyllura për krejt një opinionin të skijimit. Bujar, na specifikoj edhe njerë, ose vetëm na rikujto krejt neve dhe publikun në cilat disiplina janë të kualifikuara Albini dhe Kiana. E di që në slalomin e gjatë është Kiana, po ta kuptojmë edhe njerë nga ju. Po, Kiana po filloj me debutante në lojnët olimpike, për Kianën të cilin gjithë u gëzuan, përshka këse për e rëtë parë mërë pjesë një 17 vjeqare nga Kosova dhe është për e rëtë parë një femër që mërë pjesë në lojra olimpike. Kjo ka pas fatin që në disiplinën e slalomit të madhë të fiton normën dhe aty dhe do të garan me datën 7 shkurt. Kjo është disiplina e vetme ku do të garan Kiana Kryzev, ndërsa Albin Tahiri cili ka një përvoj më të madhe prej më herët edhe në olimpiadën e kaluar në Pyeongchang të Koreas edhe në për kampionatet botnore, Albin Tahiri do të merë pjesë në 4 disiplinat, në disiplinën e slalomit të madhë, të lëshimit dhe të kombinimit alpik. Në fakt, jonë 5 disiplina, por në disiplinën e super slalomit të madhë, apo super G, si njifet në gjuën ndërkomtare, nuk ka arrit të fitoj normën, kështu që ajtë do tjetë në 4 disiplina tone, cila besoj se është një sukses bëhegi i madhë për Albinin, se këto nuk i kanë shtetet regionit, nuk i kanë gjitha to disiplina ku ata munden të marrin pjesë. Bujar, edhe diçka tjetër, me qenë se në mesin e 90 shteteve hynë Kosova dhe është me 2 sportist, me 2 skijator, Albinin dhe Kianën në këto lojra olimpike, është një arritje shumë e madhe, pavarësisht tash edhe më herët infrastrukturës jo të mirë të skijimit që kemi në Kosovë, nëse e llogarisim, nuk e di se sa është profesionale, se ne kemi diskutuar edhe shumë herë këtu në studio, që të nxjerrim 2 garues të kualifikuar, të cilët tashmë janë pjesë e lojrave olimpike Pekin 2022. Sa krenari u bën kjo që tashmë me një super ekip jeni atje edhe është mbri norma olimpike, jeni pjesë e lojrave olimpike dimrore. Pa dyshim se ndihemi shumë krenar për arsye se është punu mjaft kohën e fundit, qoftë në nivel të federatës, qoftë në nivel të klubeve, po kohën e fundit janë bedisua dhe prind që kanë vendosë që të investojnë fëmijët e tyre, kështu që edhe privatisht është a investohet shumë në rastet individuale. Andaj, kjo olimpiad iku me 2 garus, ndërsa për olimpiadën tjetër, unë besoj dhe shpesoj se do të kemi shumë atepër edhe konkurencën mes kategorisë e djemve dhe vajzave, edhe do të besoj dhe shpesoj se do të kemi mundësi të përfaqësohemi edhe më tepër, edhepse kriteret e përfaqësimit lojra olimpike janë shumë të vështira, nuk është sigur se në për sport e tjera, për arsye se një garus dhe një garus e kemi të garantuar si shtetë që munde nëse fitojnë pikët olimpike, mirë po nëse dojmë, shtojmë edhe një vajzë edhe një djallë, atër duhet që garus e parë ata pretendentët me qenë mesin e 30 më të mirëve në botë që të tërhekin edhe një mbrapa. E kjo është shumë e vështirë që të kemi mundësi me arritë, po unë atë që ka kisha me theksuar se do t'jetë një garë shumë interesante në mes se do t'kemi këtë pleadën e skijatorëve të ri, një konkurencë të paparë deri me tani, ku do t'ketë mundësi edhe garusit vendorë të jenë konkurent me Albinin, edhe garuset tjera femra konkurente me Kianën, dhe kjo do t'e bënë edhe ma atraktive sportin e skijimit. Na tregu pak oruarin, tha që sot do t'jetë Kiana, ceremonin, hapse, mbyllse, gjithshka tjetër, ku janë, si do t'kenë oruarët e garës? Sot ishte ditë e treningut, nesër shpesoj se vetëm Albini do t'ketë mundësin e stërvitjes në disiplinën e lëshimit,
përshkak se edhe majeret e potencova kur ka trening në një disiplin, komplet pista tjera mbyllën dhe nuk ka mundësi të skijohet në formë rekreative. Andaj nesër Kiana do të ketë ditë pushimi, ndërsa pas nesër gjithë do të fokusohemi në ceremonin e hapjes e lojrave olimpike, e cila përkundër të vendosjes në fshatin olimpik, prap merë 2 orë rrugë derisa shkojmë në stadionin olimpik ku do të jetë hapja, që që gati gjithë dita do të nashkon me pregaditjet që të arrim me kohë dhe ceremonin cilën do të jemi së bashku me gjitha shtetet tjera pjesëmarrëse. Ne fatkesisht garat më herët do të na përfundojnë me datën 16 dhe me datën 17 do të kthehet ekipi i Kosovës për mbrapa, mirë po mbyllja do tjetë me datën 20 dhe momentin që i përfundojmë gjitha garat, nështë a nuk ka ndonjë edhe rëndësi të veçantë ceremonia mbyllëse, andaj me siguri për mes televizori do të shojmë atmosferën e ceremonisë mbyllëse, për shkak se ne nuk do t'jemi më në Pekin. Me rëndësi është që t'jemi të parët. Mesin e 10, kisha me thonë, ajo do tjetë sukses shumë i madhë, se për të parët nduket se është një pritje shumë e madhe. Bujar, presë shumë që gjatë ditëve vijuese, kur e sheh edhe ti të arsyeshme dhe e sheh që mund t'jenë ose të prononcohen edhe Albini dhe Kiana, lirish mundesh me qenë i gatshëm na tregu se ti e din që ne jemi këto për të cilë informacione ekskluzive për krejt shikuesit tonë, edhe të presim, ju presim Kosovë me rezultate shumë të mira, edhe ne besojmë shumë të jo, ju urojmë vetëm shëndet edhe t'jeni mirë këto ditë. Faleminderit shumë. Ditën e mirë, e mirë ndëgjofshin. Knaci, mi përshëndet krejt ekipën atje, po ashtu edhe Kianën dhe Albinin, cilët janë dygaruesit në lojrat olimpike Pekin 2022 në lojrat olimpike dimrore.